së sindikatën dretësish uh, për përfaqësuesit për e mësimë dhe në këtë rast që kanë reflektuar dhe për hirë të fëmijeve dhe të drejtës tyre kushtetuese për të mbarvajtjet mësimit. Për te asaj, do me thonë që, kërke, që nuk kanë në një dialog social dhe një marveshje me qeverin, kanë dha një propozim të tilë, këshili grevis, do me thonë, të marrë një vendim për pezullimin e, e greves. Të ndodhur për para kësaj situate, kur qeveria nuk po lëviz të utjen nga pozicioni saj në këtë situatë, situatë këtë raport me kërkesat që konsideroj që janë të arsyshme të përfaqësuzve më të mësim dëndzve. Unë sot edhe njerë publikisht të bëj thirje përfaqësuzve më të mësim dëndzve që të ndërpresin gjithësisht të pezullojnë greven, dhe të vazhdojnë, të luftojnë, të kërkojnë, dhe me thënë që dialogu social të vazhdoj, dhe kërkesat e tyre legjitime për uh, të përkrarë mësim dhenësit uh, të arrihen, por uh, duke pezulluar greve ashtu si që kanë uh, kërkuar që të marin edhe, edhe Se, dhe bindjen... Dhe në rëshitej që është dhe... vetëm në diskutim, dërmjet antarësis së zbashtë në, në përgjithë. Prandaj po presim dhe me thonë... Sa form... mund të ketë një vendim pozitim lidhje me këtë qështë që të ketë një pezullim të greve së deri në janar të vitit ashtëm dhe njësja procesim simor me tretetor. Ne jemi në komunikim të, të po thuaj se të përdit shëm me uh, përfaqësues mësim më dhenzve gjithësisht me sindikatën, me zbashkun, dhe uh, kemi pas fatin dhe mundësin si uh, antartë Komisionit për Arsim të jemi edhe pjesë e një, njërës nga mbledhjet uh, sistematike që ata mbajnë uh, këshili grevist uh, dhe kemi pas mundësi dhe me më thonë që t'i përcjelim edhe kërkesat e tyre dhe shqecimet e tyre. Pra ndaja ta sot do t'a hedhin në, në, në votim këtë kërkes dhe se cili... Um, përfaqësues apo kryetar i kshileve sindikale të komunave do të votojnë, do të japin mendimin pasit të kenë marë uh, mendimin nga, do me thonë, nga komunan, nga mësëndësit e komunave. Zonja Rishita, i në diskutime që keni pasë me përfaqësues të zbashkut, cilër disponimi i tyre, a jonë shumë pro këti propozimi të pëzullimi të greve zërën e janarë? Uh, nëse nuk ka zgjidhje tjetër dhe nëse shifet do me thonë që nuk ka një mundësi të një marveshje me, me qeverin, me sa po e shofim edhe vetë, do me thonë në bastë të deklaratës që kanë thonë shifet një interes